lind nana, e gjatë lindjes, pra, masi ta lind fëmin, ajo vdes. Ose në momentin e lindjes, ose mas disa ore, rëndësishme nga dhimbja dhe problemet e lindjes, ajo vdes. A shkon shahid ajo? Po, shkon shahid. Ka hadith të sakt të pejgamberit alihi salatu o selam, që shahidat apo llojet e shahidve, kategoritë e shahidve janë disa në ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kjo si mëshirë nga Allahu xhallashanu për këtë ummet. E një prej tyre ka përmendur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam edhe gruaja gjatë lindjes edhe gjatë lehonis, e çka ka të bëj, domethënë me rastin e lindjes, qoftë pak para lindjes, qoftë gjatë lindjes apo pas lindjes, shkon shahid. Pra, vlera nanës është e madhe në islam, sa ajo shkon shahide nëse ka vdek duke të linë ty, që që keni kujdes, jo që i keni gjallë dhe ne që i kemë, për kujdesemi për të oprizat zotit, edhe për baba dhe për nanën, për në veç anti për nanën, aman nuk është tradite muslimanit nana me qa, nga dhimbja, mërzia, apo stresi, ose stakfrullah, telashet që është ka këta në djali ose vajza. Kujdes, kujdes me prente juj, zotit e urujt ata.